në fund të ditës në tryezën e negociatave, ne jemi Shqipëria të gjithë. Veshim të njëjtën fanell, po kemi numra të ndryshëm sipas institucioneve që përfaqësojmë. Dhe nevoja për të pasur uniformitet në lëvizje si një skuadër që e di qartësisht cilat janë objektivat, cila është strategjia, cila është taktika, cili është pozicioni në fush i secilit, mund të bëhet e plot vetëm përmes bashkëveprimit. Nëse shohim gjithë diagnozën, aty shohim edhe një të vërtet shumë të vërtet, apo një vërtet shumë të madhe. Shohim çfarë është bërë në Shqipëri në gjithë këto vite kundër korrupsionit. Ashtu si kundër shohim se sa nevojë ka akoma për të bërë, për të garantuar një shtet i cili është edhe një mekanizëm i harmonizuar në tërsinë e institucioneve të veta antikorrupsion, vetë shteti. Në mënyrë që antikorrupsioni të jetë i shtrirë në të gjitha segmentet e funksionimit të shtetit, në mënyrën e funksionimit të institucioneve, dhe që subjektiviteti njerëzor të gjej shumë më pak hapësirë për të ndërhyrë dhe për të ofruar korrupsionin si alternativë për ata që duan të marrin nga shteti shërbimin tjetër. Dhe këto nuk janë fjalë goje. I takon të tjerëve të ngrenë zërin dhe të tundin këmbën dhe të kapen mbas çdo rasti që ju jep mundësi të shfaqen, është puna e tyre, nuk është puna jonë. Puna jonë është që të vazhdojmë, të këmbgulim dhe të shtymë përpara çdo ditë këtë proces, sepse bëhet fjalë për të ndërtuar makinerinë shtetërore që Shqipëria s'ka pasur kurrë, dhe që mund ta ketë ashtu siç duhet brenda këtij 10-vjeçari nëse i bashkangjitet me vullnet edhe me aftësi për të kuptuar dhe për të vepruar në kohë të gjithë agendës të përcaktuar këtu nga diagnoza dhe rekomandimet e Bashkimit Evropian. Dhe nuk është as pak rastësi emri që ne i kemi vënë komisionit kohë më përpara se sa të shpjegonim, sepse për të ardhur tek ideja e komisionit ne kemi pasur një proces dhe i kemi ngritur vazhdimisht vetes pyetjen si do koordinohet shteti shqiptar për të qenë atje një skuadër dhe për mos qenë një amalgam institucionesh që nuk di njëri se çfarë bën tjetri. Nuk është e mundur. Thjesht nuk është e mundur. Dhe na ka dhënë shumë kurajo procesi screening, sepse aty kemi parë se çfarë potencialit madh kemi. Aty kemi parë se çfarë është në të vërtet pjesa domethënëse e administratës tonë. Shqipëria ka një administratë publike që ka një pjesë të bardhë të rëndësishme, ka dhe një pjesë zezë. Ka një pjesë zezë me cilën fatmirësisht sot shumë e shumë herë më tepër se dje arrit merë drejtësia dhe përfitoi nga rasti t'i falenderoj dhe t'i inkurajoj prokurorët e SPAK-ut
dhe me shpresë edhe të tjerë në prokuroritë zakonshme që të bëjnë gjithçka që munden që ta zvoglojnë për ditat pjesën e zezë, që është një turp kombëtar, është një turp shtetëror, është një turp popullor, është një turp për gjithë, por ama pjesa e bardhë e administratës tani më nuk është një opinion, se unë nuk e kam pasur këtë opinion për i të vërtetës dhe e kam darë me shumë nga ju, e kam darë dhe publikisht, që kam pasur pa gjumësi kur ka filluar procesi i diagnostikimit nga ideja që administrata, sepse në këtë proces nuk e përmenda gjatë prezantimit për të mos u zgjatur, por në këtë proces është përfshirë një numër jashtëzakonisht i madh punojësish, ekspertësh, drejtuesish të administratës, 1746 persona. 1746 persona që nuk kanë shkuar në Bruksel se i kemi mbledhur ne dhe i kemi zgjedhur lart e poshtë, po kanë shkuar sipas pozicioneve që kanë në institucione. Pra persona që kanë qenë aty në çdo institucion dhe për shkak të pozitës janë bërë pjesë e asaj skuadre. Dhe nuk ka pasur në gjithë këto vite një lehtësim dhe një inspirim më të madh për mua në këtë detyrë se sa rastet kur që nga kryeministrat e Bashkimit Evropian, disa prej tyre dhe të tjerë apo dhe zyrtarë të komisionit më kanë thënë wow, Shqipëria vërtet po na surprizon. Dhe kjo është një arsye shumë, do me thënë se për të qënë të inkurajuar për mundësit që kemi. Por, prapë se prapë, tjetër diagnostikimi, sepse në fund të ditës diagnostikimi dhe ato 777 prezantimet kanë pasur të bëjnë me ku jemi. Dhe tjetër, koordinimi për çfarë duhet bëjmë. Se në ato masa për sistemin e drejtësisë, 56% e masave lidhe me drejtësinë, që t'jemi të qartë. Në ato masa për të gjithë pjesët e tjera të sistemit të ekzekutivit, në ato masa që lidhen me gjithë ato institucionet e tjera të pavarura, ka të bëj jo thjesht se sa të zotë janë njerëzit në gjithë të pjesë, po ka të bëj se sa të qartë do jenë për çfarë duhet bëjnë, dhe nga tjetër ka të bëj se sa të koordinuar do jenë që gjëja që duhet bërë të bëhet në bazë të një kalendari dhe mbi bazën e një plani veprimi. Dhe plani veprimit duhet shtrihet në të treja drejtimet. Për të gjithë. Mirëqeverisja nuk është thjesht një çështje e qeverisë, domthonë mirëqeverisja nga ana e ekzekutivit. Është mirëqeverisja gjyqësorit. Dhe mirëqeverisja gjyqësorit do të thotë që shillat e prokurorisë dhe të Këshilla i lartë gjyqësor dhe Këshilla i lartë prokurorisë që janë qeveria gjyqësorit të mirë qeverisin gjyqësorit. Sa jemi sot ne të sigurt që këto këshilla mund të disponojnë të gjithë kapacitetin dhe sa mund të lihet kjo thjesht dhe vetëm në çfarë bëjnë ato këshilla, në rast se kuvendi i Shqipërisë nuk ka një sy, syrin e vetë, syrin e sovranit për ta ndjekur punën. Dhe mora vetëm një shembull, po si këta janë shumë mirë që qeverisja e
përpiqem nivelet. Dëshiroj ta theksoj. Në të gjitha masat, po ti shi, po ti lexoni pastaj në detaje, sepse është një libër i tërë, nuk do ishte e mundur të komunikoj, sepse duhet parë, sepse shumë teknik, ka një rekomandim që është horizontal, që shkon nga gjyqësori tek ekzekutivi, tek mjedisi, tek zogjt edhe te lulet, antikorrupsion. Çka do të thotë kjo? Do të thotë që lufta kundër korrupsionit është modernizim. Dhe detyrat të shtëndara. Ndërcia. Parlamenti dhe qeveria nuk merren me ndëshkime në aspektin e ndëshkimit penal. Po merren me adresimin e problematikës që kanë mekanizmat shtetëror, të cilët duke munguar ose duke qenë të dobët, i lënë hapësirë korrupsionit.